U bo kabul a s'u bo kabul? Me lut Allahun, o Zot bane kabul. Unë agjërova, u mundova, tash banma kabul. Kanjëherë vëllezër na, a e di që e bajmë agjërimin? Si të hajmë, e që kjo janë gabimi te na që bëhet? Si ta nismi, apo, demek, e mrina unë pi syfyr n'iftar, u bo kabul. Kush tha që u bo kabul? S'u bo kabul? Nuk u bo kabul. Ne nuk e di a u bo kabul. Ti kur t'jep selam namaz, a u kry a, u bo kabul a. Çka thu menjëherë mas namazit, çka ka thonë pejgamberi selam pi sunetit cila, masi t'jep selam, selamu alejkum wa rahmetullah, selamu alejkum wa rahmetullah. Çka thua? Astaghfirullah wa atubu ilay. Pse? Ka dalë, kush tha që u bo kabul? A ka mundësi ti namazi kon, ama ti te zarzavatet i kon. Ti namazi kon, po i kon tu vizatu, filma i kon tu vizatu. Ti namazi kon, po qilimin e ki vizatu. Ku a këtu Zoti edhe ku a... Për qëta edhe na në agjërim? A jena në agjërim? Apo jena dikun tjetër? Për këtë arsye shiko çka ka thonë. Që t'jetë zemra e agjërusit mas iftarit, muttarib e, e lëkund. A u pranu? A s'u pranu? Inshallah pranohet. Ja Rabbi, inshallah pranon. Po me mos me pa pranu. Këtë kjo ittirabi që kjo shkundja, është prej imanit.